jo vetëm përmes praninës, por edhe përmes fakteve të caktuara që do t'i detajojë edhe presidenti i komisionit, por duaj që të them sot, të them studentëve dhe të rinjve në vendin tonë se nga ky summit ne vim me një lajm të shkëlqyer që jo vetëm universitetet tona do të jenë në gjendje të angazhohen me Erasmus+-en, por do të përfshihen në aleancën e arsimit të lartë në Europë. Dhe nga një moment i caktuar, pasi të jenë përfunduar të gjitha procedurat e nevojshme, studentët tanë, fëmijët tanë, mund të studiojnë prej këtej në çdo universitet europian në mënyrë digjitale. Dhe universitetet tona mund të nisin të lidhin aleanca e të rriten së bashku me universitetet europiane. Kjo është diçka që deri më tash ishte e mundur vetëm po të ishe antar. Ashtu edhe një tjetër çështje e kursive të gjelbra me Kroacinë, me Italinë, me Greqinë. Edhe kjo është diçka e re dhe e shkëlqyer për transportin dhe për tregtinë.